Edhe pse projekt ligji për përfaqësim të drejtë dhe adekuat nuk parasheh masa ndëshkuese, zëvendës kryeministri Bekim Sali siguron se ai do të zbatohet në praktikë. I pyetur mbi mungesën e sanksioneve dhe efektin që kjo mund të ketë në garantimin e përfaqësimit të drejtë, Sali theksoi se përgjegjësia bie mbi institucionet shtetërore, konkretisht mbi qeverinë. Garantues për këtë jemi ne, domethënë se ligji do të respektohet dhe përfaqësimi i drejtë dhe adekuat do të implementohet në sistemin administrativ të këtij shteti. Natyrisht ligji parasheh formimin ose krijimin e akteve nënligjore me të cilat nëse në raste të nevojës do të mund të miratohen dhe mbas asaj të veprohet në të ardhmen. E dini se në ligj është para pa formimi i një trupi koordinativ të cilin do ta udhëheq zëvendës kryeministri i parë i qeverisë, dhe aty do të jenë të kyçur edhe më tepër ministra, kështu që niveli më i lartë i udhëheqësisë shtetërore do të jetë i kyçur në implementimin e kësaj politike. Kështu që mbetet pas miratimit të ligjit do ta ndjekim dhe do të përcjellim se si do të zhvillohet politika e këtij.